kjo është vetëm fillimi i një bumi ndërtimesh në gjithë deltën e Vjosës. Kemi parë dhe raste të tjera para kësaj, siç është ajo në zonën e Butrintit, pak a shumë në gjithë bregdetin e Shqipërisë, ose po ndërtohet ose ka plane të ndërtohen rezorte të tilla. Patjetër që nga vjen zanafilla e kësaj, ne e kemi thënë dhe duhet ta rithemi, vjen shumë e thjeshtë, nga ndryshimet ligjore që janë bërë në zonat e mbrojtura, pra në ligjin për zonat e mbrojtura. Duke bërë shumë të thjeshtë që këto leje të jepen në parqe kombëtare, në zona pejsazhe të mbrojtura, praktikisht në të gjitha zonat e mbrojtura. Dhe që këtu ka diçka që nuk shkon, sepse nuk mund të pretendojmë që kemi zona të mbrojtura dhe nga ana tjetër në të njëjtën zonë që ne kemi mbrojtur ligjërisht të bëjmë plane për investime intensive infrastrukturore që nuk kanë të bëjnë më me ruajtjen e një balance mes natyrës dhe njeriut, por kanë të bëjnë praktikisht me urbanizimin e zonave.